Viktor Marku, i dyshuari kryesor për vrasjen e Ekuran Billës, mohoi akuzat për ngjarjen e 11 qershorit. Ai u shfaq me maskë në shoqërinë e dy policëve dhe duke i qet para trupës gjykuese. Marku tha se ditën e vrasjes dhe deri në momentin e ndalimit ai ka qenë në mal të zi. Gjykata kërkoi të vihet në dispozicion të saj procedura e ndalimit të pandehurit, pas pretendimit të avokatit se arrestimi është bërë në mënyrë të paligjshme. Në këto kushte, seanca për vlerësimin e masës së sigurisë u shtyp për ditën e martë. E gjithë procedura e ndjekur në shtetin e Malizi dhe në Shqipëri është kryesisht kundërshtim me ligjin. Viktor Marku ka dhënë një alibi shumë qartë, i cili thotë që në janarun kam qenë në shtetin e Malizi, jam ndaluar aty, kam shoqëruar nga forcat e policisë pa ndonjë akt të dërguar nga Shqipëria. Kodi parashikon një urdhë ndalimi i cili edhe ekzekutohet, por nga ana jo nuk u konstatua një urdhë ndalimi dhe një procedural për ekzekutimin e urdhë ndalimit. Më 11 qershor, Ekuran Billa, pasi ishte ndjekur deri në avërsi të komunës së Parisit nga autorët me një makinë tip Benz, u qellua me një armë zjarri silenciator. Policia arrestoi fillimisht Sebastian Mali, nipin e autorit të dyshuar të vrasjes, për të cilin një ditë më parë gjykata vendosi masën e sigurisë arrest me burg. Viktor Marku është vllai i Prel Markut, i cili në tetor të vitit 2006 u ekzekutua në Londër nga Ekuran Billa. Ky i fundit u dënua me burgim të përjetshëm për krimin e kryer, por u lirua nga autoritetet e drejtësisë shqiptare.